I ndërruar zoti kryeministër, ndërruar partner dhe miq të policisë së shtetit. Nëse ka një traj dalluese të gjithë reformave që kemi ndërmarrë në policinë e shtetit, ajo është padyshim inovacioni dhe digitalizimi për ta bërë shërbimin e policisë në qytetarëve një shërbim cilësor në kohë dhe mbi të gjitha larg korrupsionit. Besoj jeni ose të paktën kujtojmë të gjithë bashk kohën kur policia nuk përgjigjej ndaj qytetarit, kohën kur policia kishte preferenca kujt qytetarit i përgjigjej, kohën kur policia bënte shurdhin apo të verbrin për të shërbyer atyre që donte dhe për të mos i shërbyer atyre që nuk kishin mundësi. Ne digitalizuam mundësinë që qytetari të aksesojë policinë e shtetit. Komisariati digital është një instrument që sot e kanë mbi 100.000 qytetarë në telefonin e tyre. Të gatshëm për të kontribuar me njoftimet e tyre, me sinjalizimet e tyre, që policia e shtetit për çdo shqetësim sado të vogël të menaxhojë konfliktin përpara se ky të kthehet në premisat normale për një ngjarje kriminale. Të gjithë i kujtojmë kohën kur punojnë si policisë dhe policia e tërë vërsulej si karkalec rrugve për t'i gjobitur qytetarët, jo me gjobën shtetërore, por me gjobën korruptive në çdo rrugë. Sot punojnësit e qarkullimit rrugor dhe punojnësit e policisë shtetit në Tiranë kanë kamerat e trupit, një instrument elektronik i cili eviton në maksimum mundësinë që një punonjës policie të korruptohet dhe mundësinë që një qytetar deri dje i konsideruar i paprekshëm të shmanget zbatimit ligjit pikërisht për këtë shkak. Sepse kamerat e trupit garantojnë barazinë e qytetarëve para ligjit, ashtu siç garantojnë pa korruptueshmërinë e punonjësve të policisë. Të gjithë e mbajnë mend dhe është një gjë që ende nuk e kemi kompletuar as ne, infrastrukturën thuajse të rënuar të policisë shtetit. Mbi 100 modele makinash, të cilat në më të shumtën janë jashtë kohe dhe jashtë funksionit, ashtu si dhe një vëmendje thuajse zero nga qeveria dhe nga pushteti asaj kohe për të përmirësuar kapacitetet infrastrukturore të policisë shtetit. Ne sot i kemi një hyrë një rrugë modernizimi të infrastrukturës në policinë e shtetit, me makinat e reja, me motorat e rinj, me pajisjet e policisë shtetit, sepse ne besojmë që një punonjës policie i paguar më mirë, i pajisur më mirë me mundësi infrastrukturore, me një buxhet më të mirë, mund të bëjë më shumë për të shërbyer qytetarëve dhe për të luftuar palishmërinë, informalitetin dhe kriminalitetin në vend. Të gjithë mbajnë mend pamundësitë që kishte qytetari për të shërbyer në zyrat e policisë. Duhet trokiste në disa dyrë, duhet takonte disa sekser, derisa të shkonte te oficeri që duhet gjende për të bërë shërbimin. Sot kjo nuk ekziston më, sepse mbi 70 shërbime që jep policia e shtetit, jepen vetëm në një zyrë të vetme. Janë me mira qytetarët që shërbejnë në një ditë nga zyrat e shërbimit unik në policinë e shtetit. Thuajse në çdo qark kemi shtrirë rrjetin e zyrave të shërbimit unik, të cilat nga njëra anë garantojnë shërbim cilësor për qytetarin, nga ana tjetër monitorojnë punojnësin e policisë të autorizuar për dhënë shërbim. Pra kemi ndërtuar një mekanizëm që shërben si avokati qytetarit, por ndërkohë si matësi i cilësisë të shërbimit që jep policia për qytetarin. Dhe përveç zyrave të shërbimit unik, ne sapo kemi filluar me aplikimin e një projekti pilot në Tiranë për numrin 112. Vetëm në një muaj janë mbi 60.000 telefonata të qytetarëve të Tiranës në numrin 112 për çdo lloj emergjence dhe çdo lloj shërbimi që kërkojnë nga policia e shtetit dhe jo vetëm, nga shërbimi zjarr fiks dhe nga shërbimi emergjencës ambulatore. Ti krahasosh këto shifra me një muaj më parë kur nuk ekzistonte numri 112, janë thuajse 3 fish më shumë. Dhe ti krahasosh me 3 muajt e parë të vitit kaluar dhe të këtij viti, janë shumë më shumë. Kjo tregon që sot policia është më e aksesueshme ndaj qytetarëve. Tregon që policia është më transparente. Kjo tregon që policia është më e gatshme të shërbejë qytetarëve. Është një projekt pilot në 112 që do ta shtrim në gjithë Shqipërinë. Sepse ne besojmë që çelësi kyç për të garantuar sigurinë
për të luftuar informalitetin, palishmërinë, kriminalitetin, është bashkëpunimi dhe partneriteti solid me qytetarët. Sot janë më mira qytetarët që shërbehen nga policia e shtetit. Larg syve të mediave, larg syve të publikut, por sot policia e shtetit është 24 orë, 24 në shërbim të shqetësimit më të vogël që kanë sot qytetarët. Dhe fakt është që nga policia e korruptuar që njihni të gjithë deri në vitin 2013, sot policia e shtetit, bazuar mbi të gjitha sondazhet më të besueshme të partnerëve ndërkombëtar, është institucioni më i besuar në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë, në kuadër të digitalizimit të shërbimeve, përmirësimit të cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve, ne kemi filluar një tjetër projekt pilot, që kam shumë besim do jetë një tjetër histori suksesi në shtetin shqiptar. Ka të bëjë me menaxhimin elektronik të konsumit karburantit për mjetet e policisë së shtetit. Nuk janë të larë këta pamjet për çdo qytetar të punojnë vetë policisë që shtynin makinat me dorë, apo të punojnë vetë policisë me bidona benzine apo nafte që furnizojnë makinat policisë të cilat ngeleshin rrugë për shkak të abuzimit, për shkak të keq menaxhimit, për shkak të korrupsionit. Sepse menaxhimi i karburantit në policinë e shtetit ishte kthyer gati si një rrogë e dytë për ata që kishin mundësinë, kishin një makinë policinë e shtetit. Ne nuk pajtohemi dhe nuk jemi pajtuar që ditën e parë me këtë praktikë korruptive në policinë e shtetit. Me këtë praktikë abuzuese në policinë e shtetit. Ku karburanti që duhet ishte për mjetet e policisë, për të shërbyer qytetarëve, ishte kthyer gati në një rrogë të dytë për punonjësit e policisë. Ndaj zgjidhja që gjetëmi ishte fal teknologjisë, digitalizimit dhe elektronikës. Sot nuk ka më karburant pa inventar, sot nuk ka më tollona letre që qarkullonin dorë mdorë, sot ka një sistem elektronik që menaxhon konsumin e karburantit për çdo makinë policie. Dhe çdo makinë policie që paraqitet në një pikë karburanti është e inventarizuar dhe ndërkohë sistemi i policisë këtu në drejtorinë e përgjithshme të policisë merr në kohë reale një fotografi me foton e makinës, me foton e shoferit, me targën e mjetit dhe me sasinë e konsumuar të karburantit në atë pikë të shërbimit. Ky është një sistem që vetëm në thuajse këto 3 muaj pilotimi na ka dhënë mundësinë që në 3 muaj të kursejmë gati 100 mijë litra. Diçka më shumë se sa 150 milion lek. E shtrirë në të gjithë policinë dhe jemi ende në fazën e pilotimit. Mjafton kjo shifër për të na treguar nga njëra anë abuzimin e drejtëdijshëm dhe nga ana tjetër kapacitetin që kemi për të kursyer paratë e qytetarëve shqiptar dhe për të shërbyer më mirë policisë. Në këto 3 muaj nuk ka asnjë drejtori në policinë e shtetit që ankohet se nuk ka më karburant. Në këto 3 muaj nuk ka asnjë punonjës policie që ka një mjet, që ankohet se nuk i del karburanti për punën e përditshme. Përkundrazi, kemi kursyer gati 100 mijë litra. Mbi 150 milion lek. Gjë që tregon se nëpërmjet digitalizimit, nëpërmjet elektronikës, jemi në rrugën e dur për të kursyer paratë e qytetarëve shqiptar dhe për të investuar aty ku ka më shumë nevojë, duke garantuar shërbim të pandërprer, të pacënueshëm policisë shtetit ndaj qytetarëve. Si dhe mbi të gjitha duke garantuar zero korrupsion, zero abuzim me karburantin në policinë e shtetit. Unë jam shumë i sigurt që kjo është ndër ato reforma që i jep policisë shtetit mundësinë të ketë më shumë kapacitet buxhetor, infrastrukturor për të shërbyer qytetarëve. Ashtu siç jam shumë i sigurt, kemi sot mundësi t'i themi qytetarëve që po kursejmë taksat tuaja nga abuzimi dhe korrupsioni për t'u shërbyer më mirë vetë qytetarëve. Policia e shtetit po ecën në këtë rrugë e bindur se vetëm kështu mund të fitojmë më shumë besimin e qytetarëve, duke luftuar bashkarisht çdo fenomen të palishmërisë që kërcënon sigurinë e shoqërisë, e qyteteve dhe të ardhmen dhe fëmijëve tanë. Ne jemi të bindur të ecim në këtë rrugë, si që jemi të bindur që të bëhemi bashkë me çdo qytetar në çdo cep
të Republikës Shqipërisë, sepse jemi të bindur që një Shqipëri më e mirë bëhet vetëm duke bashkëpunuar bashkë. Ju faleminderit.